Çdo ditë shikojmë raste që po shtohen. Çdo ditë shikojmë shpërndarje të virusit. Çdo ditë po shikojmë numrin e shtuar të pacientëve në spitale. Kërkojmë ndihmën tuaj. Zbatoni rregullat. Boni kujdes, distancimin social e për më tepër vendosjen e maskës. Nuk duam të shikojmë në ambientet e spitalit për të mbajtur maskat të tjera, maskat e oksigjenit e për më tepër asistencat në terapi intensive. Ndaj, mbani maskën, mbroni jetën tonë, tuajën, timen, të gjithëve ne.